shpjegoj ca gjëra, unë se është fort e këndshme që i them unë, se kjo nuk jam popullore këto punë, unë vota me këto punë. Të gjitha ato që kanë bërë shpik pa leje, a kanë vjedhë në i gjëtë vogël, se kanë vjedhë tokën e tjetërit. E? Ha. Kjo rrëshë, të gjitha ato që s'pagujnë korrentin, ka që vjetë. E? Që është kjo? Vjedhë është ndajtë. Të gjitha ato drejtarët e vegjil, prejtë është që s'pagujnë ato taksat. Taksat, pa, dakord. Ato, të gjitha ato drejtarët e mdhej ato milionerë që s'pagujnë të vëshënat e drejtë e shejtanit gjithë. Do me thonë, dhe kur vje puna për të diskutu korrupsioni, si thot ai në Bibël, thot, kush nuk ka bërë mëkat, thot, ta gjuja ai gurin e para. Mi bë nuk është kështu pra. Do me thëmë që një pjesë e shëgjëris, në i farë mënyrë, e ka pranu korupcionin. Që këtu thot vjedhin gjithë, thot. Që që po marim dhe ne pjesën tonë. Ato që janë më lartë të siguri, që vjedhin më shumë. Dhe kjo është bërë pjesë e kësaj kulture, sa që demokraci në i farë mënyrë, për disa element, e një pjesë e popullatës e identifikon edhe më këtë mënyrë. Për një mënyrë për të pasuru shpejt. Dhe, dhe në fakt ka ndodhë. Që janë pasuru shumë shpejt. Dy njerës që ishin komshi me njëri tjetërin, kuptoti një shofer, një mekanik, ku e di unë shoferi është bërë tu kalu kontrabandet sa kamiona, hyë, dile, është bërë milioner, ky mekaniku shkret kanë gjerë atë njerë pension. Atëherë, qëfar me ndonë ky, se për para mërëshin dhjë ka 6.000 lekë. Ky të shi shoferi është bërë biznesmen, bën palate, ku e di unë më të bërë dhe deputet. Edhe kemi aty, që këtë origjin kanë. Ta. Me thonë vërtetën, edhe këtë është e shef këtë këpëshiu për balë, që kanë gëjtë me pensionin, edhe thotë demokracia, thotë, është i hajdutve. Se në demokracia, thotë, pasurohet a i që vjetë, jo që korruptu me drejshë tanë, edhe të thash, që që një pjesë e shëgjëris e ka pranu këtë lojë statë, dhe nuk rago, dhe kjo është rreziku për shëgjëri shqiptare, që i ka dhënë një status ligjor vjedhjes. E qartë, kjo ka ndodhë pse, se ka qene shpërndame pa, paka shumë mënyrë të barabartë në të gjithë kratë. Nuk është se kemi një trup në që po vinë të mirë dhe higin të këqitë. Të këqitë, jo. Në fakt në politikë nuk ka këshu, si që mendojmë ne, që të mirët janë këne dhe të këqitë janë. Jo, në politikë ndarja duhet jetë që ne kemi një profil, jemi të djathë, kërkojmë pronën, kërkojmë shtetin shqiptar, kërkojmë familjen, e majka ku e dhjus do kërkoj që do të ngrejt taksat, ti bëj një rishë për darje shëgjërorë. Sepse ndarja politikë nuk është midis të mirëve dhe të këqive. Se do t'ishe shumë e bukur kjo. Që ikin të këqit dhe vinë mirë. Mi po në fakt nuk ndodhë ka këshu. Sepse ndërimi ka ndodhë 2-3 herë. Dhe nuk ndodhë ka që u përmirëso ka nga kjo. Biles t'ju them pak për mbëllat pak ko, me gjem i vjetër dhe kam jetu këtë ko. Qfar? A di si është buna? Qeveria e parë e Shqipëri dhe administrata e parë ishe më ndeshme. Jo si ishin burra më të mirë, pa? Se kam qenë dhe vetë. Po për një fenomen që është, edhe po jo është megojë pësë të. Ne vishim nga shteti dhe shkonim shtetë. Nuk dinim që është pagesa ke privatit.